sot deputet e Parlamentit Kosovës, dhe definitivisht bas krejt sajt që për cjell kronologjin e Parlamentit, në qose dikush duhet të ketë ullet paga, vashkurtin të paga, e mi ligje të reja, mi paga duhet tjenë deputet e Parlamentit Kosovës, sepse vërtet nuk e arsyetojnë. Pasta e sot i kërçaliu, nëse ullen pagat, bjen edhe kualiteti. Pasi nuk e besoj që mund të bi kualitetin më tepër. Njerëzit nuk aspirojnë me hyjnë kuvend për atë përgjithësi. E keni prek një temë... Se tash e keni prek një temë mjaft interesante, kam ndroqë që me këtë degradim dhe me këtë form të diskursit dhe të debatit në Parlamentin e Kosovës për gjeneratat e reja që do të vinë me një vedie më të lartë në në qmim me ma do tjetë të ju thoni bonu deputet. Për ndaj besoj që shumë rrugës është të mbështetë arsimit, të mbështetë shëndetësia, dhe që anti segmenti sigurisë, sepse njerës të tilë do të tadhunojnë poplin me këtë retorik dhe me sterilitetin në debatet tyre. Dhe sot vërtet në që se dikush do të është humbës, nuk është vetëm qytetari Kosovës, po është skena politike në Kosovë. Qytetarët në plotni naturisht kanë kalkulimet e veta, trendi shije që krejt përdojnë me u amunsu me i tërhesh parat në trust. Herën e parë, kër është mundësu 10%, janë tërheqë do të të rrëdhë 200 milion euro, ndërsa tani po të mundësoj tërheqëja do ishin 594 milion euro, që do i binte një periud 3 vjeqare të tërheqen 792 milion euro nga kursimet. Pse ju keni thënë se është mirë që të ndodhë kjo? Pse është mirë si pas juve? Por keni bë kërkesën që pastaj edhe të rimbursohen qytetarët që i kanë tërheqë. Kosovës nuk e bëtë ndërë shëndrot në shtetë social, dhe me këtë rrugë që e ka zhjetë, definitivisht po shëndrot në shtetë social, në rrënd të dytë pëse preket ajo që është shtetë e qytetarëve dhe besoj të rusë është garantës ardhëmërisë, një shtetë që nuk ka ligjë për sigurime shëndetësore dhe ka do të të rusin si garantës, kush e dëshiron qytetarëve të Kosovës që ta kënë edhe pleqërinë edhe varafrinë? Dhe kjo formë është një varfri. Edhe në që se bëtë një analizë për tentativës të partë të votimi kër u refuzu dhe kësa i sot, absolut aty nuk ka kur farë dalimi. Dhe në që se në këtë periud kohore nuk e kam pa të arsyshëm deputete e Parlamentit Kosovës të debatojnë, të gjenë një kompromis dhe të votot për këtë ligjë, vërtet është një moment që e dëmton dhe më tej për botën parlamentarë në Kosovë. Besoj, po të kishë dal një propozim që të gjinit modalitet të tërhiqen 15%, po shtetit jetë garant që du të rimbursoj një perut kohore 2 vjeqare, 3 vjeqare, apo 4 vjeqare, e kishë pas kuptimin e vetë, se po e fut një shprez dhe qytetari po e shion dorë në shtetit. Dhe në këtë mënyrë, pa asë një debat, pa asë një argumentim, vetëm të bijet dhe të votohet, vërtet para prakishur ditë rezultati apo epilogu i votimit. Pra na i besoj që gjëra tila duhet të takojnë të kaljores, duhet jemi të orientuar në zhvillim ekonomik, një zhvillim ekonomik me një politik. A do ishte mirë për ekonomin që me hynë trek 594 milion euro, kishën hynë shumë shpet, me në mujit, në base do tregu, do kishte likuiditet më të lartë, të përmenë se jo, në base rritët inflacione, kështu gjëra, por a do ishte e shëndetshme për tregun? Se më sve hi një miljard. Po, unë mendoj se po, se sa ma shumë që ka pare në treg, qa që ma mirë. Në rrend parë, do të kuptohet. Si form nga trusti, a do ishte e shëndetshme? Unë besoj që që kjo të pasqyrë, që kjo tabel është realiteti i hidhur i një hapit stila, apo një qasje politike për të rjeku tusi. Vetë fakti që ki 49% që maksimum fitojnë dhe i note 6 euro, atër po esheni që shumë atë e për rekt, kjo është pasyra e gjithë cilit. Sa ka punu, qa shka. Edhe dyta... Tash, natyrisht, edhe unë e shëtë si të dhimshme që gjysa jenë me nga 96 euro, 50%. Si kur sot, dikush nga deputetet Parlamentit Kosovës, kishë dalë, me thanë që jemi për të ndihmuar qytetarët, me ndojmë që me këto mjete mund të ndërtojmë një termoelektron me 600 megawatt, mund të ndërtojmë 3 tenda për siguruar ujë për ardhëmëri, mund të ndërtojmë një rrugë e cila do të aketë këtë kuptim strategjik, do të ndërtojmë këto projekte në trep që ku koncentratin nuk do të ashesin si mbeturin, po do të përpunojmë, unë besoj që gjonjoni ishkon për,